متى يجب الاغتسال؟ Kur obligohet pastrimi trupit? Islam al-kafir. Kur ta pranan islamin. Al-kafir idha aslam labud yaghtasil. Kur ta pranan islamin jo besimtari atyre duhet të pastrohet. Maut ghayra ash-shahid, ay insan yamut labud yughassal illa ash-shahid, shahid al-ma'raka. Po ashtu duhet lahet çdo i vdekur përveç ai që është dëshmor i luftës. Al-mar'a idha tahurat min al-hayd an-nifas labud taghtasil. Po ashtu gruaja e cila pastrohet nga cikli apo nga leonia duhet të pastrohet. Atha ar-rabi' idha kharaja al-mani min mustayqidh aw min na'im. Po ashtu nëse del domthonë sperma prej atij që është i zhuar apo në gjumë. Al-sadis al-jima' idha jama' hatta wa lam yunzil wajib عليه الاغتسال. Gjashta që prish domthonë që obligon guslin është që të اذا جامع سواء انزل او لم ينزل قد بن ارضانيه انتيمه نعم